Protokol, nëse ke ndonjë detaj tjetër si kush i trastoi pra përveç, si përveç faktit që ndodhe në si Randë në Gratë. Gildona ishte shteruar. Dhe cili është përveç, edhe roli Frontex, përveç që monitoron faktit, nga ajri, pra ishte Frontex dalim, po, që e bëri këtë zbulim. Faktit që të gjithë dyshohen se janë në Kosovë. Edhe aty ka kërkuar policia me urdhër të spakut, kuptohet në marrëdhëniet e saj me Kosovën, aty mendohet që e kanë bazën pas largimit nga operacioni i Gushtit. Ajo që unë mendoj, duhet thënë është që hetimet u bën të imtësishme sepse operacioni ishte ndërkombëtar. Ndërkombëtar. Po, pra nuk është merit vetëm e policisë së shtetit. Jo, në këtë moment ata kërkuan arsyet pse. Do doja ta lidhja diku me luftën në Ukrainë ku edhe Shqipëria si vendet e tjera mori nga OKB-ja një dokument ku i thuaj që për shkak të luftës gjithë trafikantët e Ukrainës do të kërkojnë treg. Mirë, po ne nuk i marrim analizat e riskut. Pra trafikantët e Ukrainës po kërkojnë treg. Do kërkojnë treg. Okay. Nga lufta do largoheshin. Dhe për publikun, janë të arrestuar dhe dy Ukrainas në operacionin e policisë. Ne kemi disa Ukrainas të arrestuar për trafik droge këtu. Kjo nuk ishte parë. Vlen për tu tentativat e tyre trafiku. Atëherë, tentativat e tyre, unë nuk e di ku i kanë bërë lidhjet. Kjo do pastaj një analizë më ndryshe që duhet nga të gjitha sektorët që merren me agjensitë huaja, ata mund ta bëjnë, por që në atë moment, që pas luftës 3 apo 4 muaj luftës së Ukrainës, ata ja vunë syrin Shqipërisë. Diku 2 muaj më pas u kapën me një sasi më të madhe se kjo në Vlorë, po duke ndryruar dhe kanë një mënyrë ndryshe. Pra, ata ja kjo, ata e ndrojnë ujra territorial. Kjo ishte edhe në Vlorë vitin e shkuar. U kap 1.2 ton kanabis, kurse në skafin e tyre ata e hodhën mallin që kishin që mund të ishte kokainë apo mund të ishte edhe heroin. Nuk e di, ishte një shkëmbim, sepse para nuk u kapën. Ose mund të kenë qenë para dhe i hodhën det, sepse u kapën dhe ukrainasit, edhe vitin e kaluar. Është e njëjta skem. Ata e kërkojnë Shqipërinë për shumë arsye dhe kanë po të njëjtën mënyrë të daljes. Gjithë shkëmbimin e bëjnë ujra territoriale. Janë mënyra e tyre se ku e çojnë pasaj i përket një tjetër mënyre, domethënë, unë nuk jam i sigurt nëse këta e nisin për në vendin e tyre Ukrainë, apo e çojnë në tregjet e tjera. Apo e çojnë në tregjet e tjera.